Oltion Çaçi, kryetari i Bashkisë së Sarandës, i ka dhënë 280 milion lek të vjetra me anë të një tenderi pagar firmës Jodi Company në pronësi të Simon Çipa dhe Jani Miha. Paltrasha i 63 vjeç u vetvrat ditën e dieshme pasi konsumoi fotoksin jashtë ambienteve të SPAK. Shkaki i këtij akti të rënd ishte një kredi e marrë në një bankë të nivelit të dytë. Një shpërthim e lëndë plasës e ka ndodhur orët e para të ditës së sotme në lagjen Tape të Shkodrës në banesën e oficerit Wilson Zhuri, i cili shpesh ka denoncuar për parcelat me kanabis në zonën e Pultit në Dukagjin. Zonja dhe zotrin, përshëndetje dhe mirë se vini në edicionin informativ këtu në TV dhe u. Oltion Çaçi, kryetari i Bashkisë së Sarandës, ka dhënë 280 milion lek të vjetra me anë të një tenderi pagar firmës Jodi Company në pronësi të Simon Çipa dhe Jani Miha. Oltion Çaçi, për ata që mund të mos e njohin, është kryetari aktual i Bashkisë së Sarandës. Zotëria në fjalë ka organizuar një tender të dyshimt për ndërtimin e një rruge në këtë qytet. Bëhet fjalë për tenderin me këtë numër referencë. Objekti i këtij tenderi është ndërtimi i rrugës 13 Birbilend Sarand me një fond limit me vlerën e 24.583.333 lekë të reja pa TVSH ose gati 295 milion lekë të vjetra me TVSH. Por pas studimit të dokumentacionit të kësaj procedure, ka dyshime se fituesi ka qenë i paracaktuar që në fillim. Themi kështu, pasi në gar kanë marrë pjesë vetëm dy kompani, por nga këto është zgjedhur fituesi ajo që ka dhënë ofertën më të lartë. Madje jo vetëm kaq, por nëse krahasojmë vlerën fituese me fondin limit, delsa ajo është sa 94% e tij. Por cili është fituesi? Bëhet fjalë për kompaninë Jodi Company, e cila rezulton në pronësi të Simon Çipa dhe Jani Miha. Kjo kompani u shpall fituese për vlerën e 23.139.000 lekë të reja pa TVSH ose gati 280 milion lekë të vjetra me TVSH. Paltrasha i 63 vjeç u vetvrat ditën e dieshme pasi konsumoi fotoksin jashtë ambienteve të SPAK. Shkak i këtij akti të rënd ishte një kredi e marrë në një bank të nivelit të dytë. Ka ndëruar jetë në spital Paltrasha i 63 vjeçari i cili mes ditën e dieshme piu fotoksin para prokurorisë të SPAK. 63 vjeçari kishte vendosur të jepte fund jetës për shkak të problemeve me mikrokredit. Ditën e dieshme ai kishte shkuar në SPAK për të takuar me Altin Dumanin. Por kurohet e sigurisë nuk e kishin lejuar, kishte pirë fotoksin. Si shumë shqiptarë të tjerë, ai është viktimë e skemës së mashtrimit financiar me mikrokredit. 63 vjeçari, që njihet si Historia në Lezhë, prej vitesh kishte denoncuar kalvarin me kredinë e marrë, që më pas ndër vite u shumëfishua deri në bllokimin e pasurisë. Ai pretendonte se e ka shlyer borxhin, por pas disa vitesh institucioni ka pretenduar se nuk e ka shlyer dhe dy përmbarues i kishin marrë pronën. Në lidhje me ngjarjen, Gledis Trashaj, djali i 63 vjeçarit, ka treguar se babai i tij kishte shkuar në SPAK për të kërkuar drejtësi, pasi ishte marrë pasuria nga përmbaruesit që punojnë në kompaninë e mikrokredive. Ai tha se babai i tij bisedën e fundit para se të ndërmarrë aktin e rënd e ka bërë me maman. Ka folur me mamin, i ka thënë kam bërë një gjë, ka marrë fotoksin se nuk po gjej dot drejtësi. Duke treguar me detaje se si babai i tij ra viktime mikrokredive dhe përmbaruesve që i morën makinën, pronën dhe pagën, Trashaj tha se këtë çështje nuk do e lërë me kaq, pasi planifikon ta çojë deri në Strasburg. Tek ajo banesë jetojmë, nuk është e sekuestruar, e kam parë në hipotekë. Ai po kërkonte drejtësi. Hera e parë që kemi folur, kur ishte atje ku unë jetoj, nuk ka folur me njëri, ka folur me mamin, i ka thënë kam bërë një gjë, kam marrë fotoksin. Do marrim një avokat dhe do ndjekim çështjen. Të humbësh prindrit, është nuk e di, jemi të shokuar. Në 2014, në shoqëria në fjalë më ka bllokuar mua minimumin jetik, e gjithë paga i bllokohej të gjithë familjes, nuk merja rrogën, jetoja me një rrogë të dytë. Është folë këtë ditë, jo për problemet e rënda psikologjike, por në ato moment që ka marrë këtë akt, ka qenë gjendje e rënda emocionale. Dhe unë jam shumë pak i informuar, mori një të dhënë, doli jashtë dhe piu helm. Si ndodhi, tek SPAK ka vajtur me vendim gjykate. Më duket në prill ka marrë një leje nga SPAK dhe i kanë thënë që nuk qëndron. Me këto mikrokredi dhe shoqëri përmbarimore po i shkatërrojnë dhe të vënë sekuestra të plot mbi makinën, pronën dhe pagën. Do vazhdojmë më gjatë me këtë histori dhe procedurën ligjore. Këtu në vend, në vendin ku jetoj e deri në Strasburg. Detaje të reja kanë dalë në dritë nga vetvrasja i 63 vjeçarit Paltrashaj. Prej vitesh ai kishte denoncuar kalvarin e kredisë së marrë, e cila pas disa vitesh u shumëfishua deri në bllokimin e pronës së tij.
Paltrashaj është viktima e parë publike e skemës së mashtrimit nga mikrokredit. Historiani i 63 vjeçar nga Lezhë dhe kryetari i Forumit për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore i dha fund jetës duke konsumuar fotoksin para ambienteve të SPAK. Ditën e dishme ai ka kërkuar të takojë kreun Altin Dumani dhe t'i denoncojë skemën e mikrokredive ku ishte përfshirë, por pasi zyrtarët e këtij institucioni nuk e kanë pritur me justifikimin se çështja e tij i ka kaluar një prokurori të juridiksionit të përgjithshëm që në vitin 2022, Pali ka pirë fotoksi në obor. Historia e tij nis në vitin 2008, kur ai mori kredi me vlerë 1 milion lek për rikonstruksionin e shtëpisë. Shlyerja e kësaj krediu u kthye në një maks për të, pasi ndër vite kjo krediu shumë fishua deri në bllokimin e pasurisë, pronës, makinës dhe pagat e të gjithë familjarëve. Nga kredia që kishte marrë, palit i kishin mbetur edhe 760.000 lekë të vjetra, por duke qenë se pjesë e kësaj skeme ishte Mikrokredit Albania, vlera e kredisë për të shlyer kishte arritur në 4.8 milion. Këtë skemë abuzimi e mashtrimit të MCA-s, Pali e kishte denoncuar 10 herë, por askush s'i kishte marrë seriozisht denoncimet e tij, edhe pse Banka e Shqipërisë, prokurori i rrethit dhe ministri i drejtësisë ishin njoftuar për problemin që ai kishte në skemën e mikrokredive. Redaksia jon dhe studio ligjore, Aga & Goja Law Firm, kanë denoncuar që në vitin 2021 sistemin politiko-juridik financiar të korruptuar nga një oktapod mafios financiar të krijuar nga Rilindja dhe që po shkatron jetën e shqiptarve për t'i detyruar ata të ndërmarrin akte ekstreme dhe të braktisin Shqipërinë. Por pavarësisht këtyre denoncimeve, ndërhyrja e guvernatorit të Bankës së Shqipërisë Gent Seko dhe masat e tij kanë qenë të vonuara dhe jo të duhurat. Një hetim administrativ i kryer nga Ministria e Drejtësisë në vitin 2020 zbuloi se rreth 17.000 individ ishin dëmtuar nga penalitete të padrejta, si dhe shkelje të procedurave përmbarimore dhe se në skemën e mbledhjes së detyrimeve ishte përfshirë shoqëria Mikrokredit Albania, si dhe një grup zyrash private të përmbarimit, noter dhe shoqëri të tjera të lidhura me të. Pak kohë më parë, disa prej personave të përfshirë në skemën mashtruese me mikrokredit për akuzën, skema mashtruese dhe piramidale u arrestuan, por arrestimi i tyre ishte thjesht maja e icebergut, pasi skemat e tyre shtrënguese, abuzuese, mashtruese vijojnë ende. Ngjarja tragjike e Palit ngre shumë pikpyetje që shqetësojnë jo vetëm të përfshirët në skemat e mikrokredive, por edhe qytetarët e thjeshtë. Kur do të marrin fund skemat e mashtrimit nga MCA dhe shoqëritë përmbaruese të tyre? Kur do të reagojë guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gent Seko ndaj këtyre skemave mashtruese? Kush do të jetë viktima e radhës nga mikrokredit? Të gjitha këto pyetje do të zëroheshin nëse qytetarët do të gjenin drejtësinë e munguar pa u vetë sakrifikuar me akte ekstreme. Një shpërthim me lëndë plasës e ka ndodhur mëngjesin e ditës së sotme në lagjen Tape të Shkodrës, në derën e banesës së oficerit Wilson Zhuri. Shpesh ai ka denoncuar për parcelat me kanabis në zonën e Pultit të Dukagjinit. Një shpërthim me lëndë plasë e ka ndodhur në orët e para të mëngjesit të sotëm në lagjen Tape të Shkodrës. Shpërthimi ka ndodhur në banesën e oficerit të policisë Wilson Zhuri rreth orës 3:10 minuta. Lënda plasë u vendos në pjesën e jashtme të derës së banesës dhe nga kamerat e sigurisë duken dy autorë të cilët janë të maskuar me skafandra dhe lëvizin me motor. Nga shpërthimi janë shkaktuar vetëm dëme materiale, ndërsa autorët janë larguar me shpejtësi nga vendi i ngjarjes. Hetuesit kanë pyetur oficerin Zhuri i cili ngjarjen e lidh me detyrën, teksa janë sekuestruar edhe pamjet e kamerave. Oficeri shpesh ka denoncuar për parcelat me kanabis në zonën e Pultit në Dukagjin. Kujtojmë se në datën 19 qershor të këtij viti një tjetër punojës të policisë rrugore në Shkodër, Kastriot Selimaj, ju vendos tritol në automjetin e tij që ishte i parkuar përpara shtëpisë. Një 65 vjeçar është gjetur i vdekur në dhomën e një hoteli ku kishte qëndruar me një vajzë 27 vjeçare. Autoritetet ende nuk kanë bërë të ditur shkakun e vdekjes së tij. Një person është gjetur pa shenja jetë mbrëmjen e djeshme në një motel në magistralin Prishtinë Ferizaj dhe akoma nuk dihet shkaku i vdekjes së tij. Viktima është i moshës 65 vjeçare dhe u gjet në njërin nga dhomat e motelit ku kishte qëndruar bashkë me një vajzë të moshës rreth 27 vjeçe. Në vendin e ngjarjes, ekipi mjekësore ka konstatuar vdekjen e tij pas ekzaminimeve për shenja vitale. Ndërkohë, tashmë kanë intervinuar edhe njësitë përkatëse, ndërsa veprimet e tjera do të ndërmerren në koordinim me prokurorin e shtetit. 34.000 persona në vend kanë statusin e të divorcuarit. Kjo sipas të dhënave të censusit, pjesa më e madhe e këtyre personave i përket grup moshës 40 deri në 50 vjeç. Deri në moshën 30 vjeçare, përqindja e individëve beqar është më e lartë sipas të dhënave.
30 deri në 85 vjeç rritet përqindja e personave të martuar, ku arrihet piku me 88% për grupmoshën 45 deri në 64 vjeç. Përqindja e individëve të ve ka një rritje të konsiderueshme pas moshës 65 vjeçare e lartë. Përsa i përket divorceve në Shqipëri, të dhënat e censusit tregojnë se kulmojnë në grupmoshën 40 deri në 50 vjeç. 34.000 persona në vend kanë statusin e të divorcuarit. Një re ka denoncuar në televizionin tonë përmjet një interviste denigrimin që asaj është bërë në rrjete sociale, si pasoj e gjëndje së rëndë psikologjike, nëna e dy fëmijëve kishte tentuar vetvrasjen. Atëherë unë jam Eri Sheli. Dhe jam nëna e dy fëmijëve. Ashtë një adresë që janë dhe është publikuar të mija. Është publikuar çfarë? Janë publikuar foto të mija. Dhe në ato fotot të mu edhe familje i. Kush është personi që mendoni ju se ju ka hapur këtë adresën dhe luan me foto tuaja në rrjetet sociale? Dhe pse mendoni se e bën, a i ose ajo këtë veprim? Aja është Florin Pacani, të qështë një radje. Po qëfar, që interesi ka i të bëj një denigrim të tiju të në rjetët sociale? Pse e bëna i këtë? Atëherë, është bëna punë që ne kemi marë blokë të unë dhe shumë të tjerë, dhe këtë faqja të ku bë muzikë. Pra, ti ke patur një faqja Facebooku? E ka pas a i gjallu. E ka pas kërë? Aha. Dhe dikush ka atë adresa dhe kanë kujtu si jam unë. Ne kemi marë blok të sa jo në faqe. Dhe në kemi hapë, jemi më bëni zë vetë, kemi hapë në faqe tjetër. Nuk e kam hapë unë të kësit dhe nuk jam unë tjetër në faqe. Ashtë aji personi që në modifikimit me ta. Dhe kanë kërku një ndim të vogël për një djalë nga Rrobiti që e kanë shkruajtur dhe vllajt tim që unë kam vjedhur lek dhe nuk është e vërtet. Ai djali janë 32 vjeç, me smundjen e leqemisë, ai ka në Milano dhe ka qenë. Dhe ai djali nuk ja di të shërohet, dhe si Zoti e mori brenda vetë. Dhe me thënë, kuptojmë nga historia që të regove që në mes janë edhe disa para, apo jo? Ato para i kanë shumë të bajtim që kanë i ka marrë para, apo nuk i ka marrë në ato para, janë dhe zotë zotit të babës atë idealit. Do më shpjegosh pak gjendjen tënde emocionale, pse ti arrite deri aty sa të mendoje vetvrasjen duke qenë se je nënë e dy fëmijëve? Sepse ishte një gjë shumë e keqe ndaj meje. Ka gjendja ku e shifsha vetë modifikume në me atë gjëna dhe të kene dhe rikshme. Më thosha nuk mund t'ju dalë një. Në regull, edhe një mesaj të fundit që ke? Unë një kërkoj falje, familje. Gjithë të gjëna që ka ndodhë, edhe të jam e pafashme. Edhe i bëti e bëti e familje të të idealit, që më jam në këtë. Ja për ngushlimet e një një, të të ishtë me qenë një familjar joni. Të dale drejt për drejt live e të thotë që këta njerëz nuk kanë vjedh para, nuk kanë bas një gjonë skandale, thjesht nga kanë dhe një ndim të vogël, sa për ta shpëtu këtë person. Ai nuk ja arriti, sepse ishte një smundje shumë e rëndë dhe kjo ishte e gjitha. Sepse kjo ishte një leqëmi një prej vite që ata nuk e kanë kuptu. Ishte leqëmi një djallë për dhe një djallë tre vjeç. Mirë, të falenderoj. Ju faleminderit juve për emisionin e për më përgjigjet
Zonja dhe zotrin, ka qenë kjo gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj. Bashkë në takofshim.